Mënyra se si Kosova e ruan privatsinë e qytetarëve të saj u konsideruar shembull suksesi. Kjo ndodhi në Asamblen Botrore të Privatsisë që u mbajt në Stamboll e ku për herë të parë shteti i ri pati mundësi prezantimi. Edhe pse me territor shumë e vogël, Kosova ka arritë krijoi standarde mbi bazën e aplikimit të kësaj rregullore evropiane, e që është vetë ligji juan për mbrojtjen e të dhënave personale. Pjesëmarrja e Kosovës ka shinë 130 shteteve, më shumë se 800 pjesëmarrësve që përgjësi. Kosova ka pas mundësinë që të jetë panel bashkë me profesor dhe njohës të së drejtës së privatësisë, si dhe me zëvendës drejtorin për çështjet e privatësisë të platformës Facebook, apo tashmë e njohur me si Meta. Kjo po vlerësohet pozitive për vendin. Është një element shumë i rëndësishëm, është domethënë se edhe ka një rëndësi të veçantë edhe për Kosovën. Ti je pjesë e një asambleje të përgjithshme botënore për privatësinë dhe dhënat. Megjithatë, po kërkohet që aktivitete për privatësinë të mbahen edhe më shumë brenda vendit. Institucionet tona kanë kapacitete, kanë mundësi, edhe duhet të zhvillojnë aktivitete të fushës mbrojtjes së dhënave.